Këto banesa dhe pse të ndërtuara e ndë porin të zbrazura. Si pas banorëve të lagjës Hajvalia në Prishtin, e të cilet ndonë se nuk pranuan të flasin para kamerës, kanë treguar se banesat janë ndërtuar pothuaj se që 2 vjetë, por që ende nuk e kam parë dikë të jetoj aty. Ndërtimi këtyre banesave është bërë si shkak i shumë familjeve në Prishtin, të cilet vazhdojnë të përballen me gjendje shumë të rëndë sociale dhe me mungesë të strehimit. Për të kuptuar sepse asnjë nga familjet në nevojë nuk jeton në këto banesa, si do të bëhet përzgjedhja dhe kur do të mund të shfrytëzohen për banim, Tribuna Channel ka kontaktuar me zyrën për informim në komunën e Prishtinës. Miranda Mulla Fazliu ka thënë se ndërtimi i objektit të banesave sociale në lagjën Hajvali ka mbaruar dhe tani është në fazën përfundimtare, ndërtimi i rrjetit të kanalizimit dhe shumë shpejt këto banesa do të jenë të gatshme për banim. Si pasaj është duke u punuar në formimin e një komisioni sa më profesional dhe sa më transparent, në mënyrë që ndarja banesave të jetë sa më meritore dhe konform ligjeve dhe rregulloreve në fuqi. Pas përfundimit të punimeve dhe formimit të komisionit do të bëhet shpallja publike ku secili qytetar që mendon se i plotëson kushtet e kërkuara do të mund të aplikojë dhe pas vlerësimit të komisionit dhe vendimit përfundimtar bashkë me asamblinë komunale banesa do të jenë të gatshme të ndahen për shfrytëzim. Objekti ka 100 njësi banesore prej të cilave 50 njësi janë të parapara për raste sociale, kurse 50 të tjera për kategoritë e dala nga lufta e fundit. I gjithë projektin në tërsi duke përfshirë të gjitha punët ka kushtuar edhe 700.000 euro, deklaroi ajo. Mulla Fazliu tregoi se në komunën e Prishtinës ka rreth 500 familje të pastreja, derisa lokacionet kolektive për strehimin e rasteve sociale të investuara nga komuna e Prishtinës janë banesa të fusha e pajtimit dhe në lagjën Hajvali.